Qendra kulturore Abadoçi në Rubik është shtëpia e gjithë fëmijëve të këtij qyteti, për të cilët gjatë gjithë vitit organizohen aktivitete të ndryshme kulturore e artistike. Tani gjatë stinës së nxehtë, në mjediset e brendshme dhe të jashtme të kësaj qendre, motrat e dashurisë po organizojnë kampingje verore me fëmijë të ardhur jo vetëm nga qyteti Rubikut, por dhe fshatrat rreth tij. Për 130 fëmijë të këtij turi, shprehet motra Adelina, qëllimi i kampingut nuk është vetëm dëfrimi, por dhe dhënia e informacionit për njohjen dhe mbrojtjen e natyrës si një dhuratë e çmuar e Zotit. Kampet verore për ne kanë në përmbajtje edhe një mesazh shpëtar. Ne nuk mund të ndryshojmë botën, as nuk mund të shërojmë botën nëse nuk nisemi nga besimi që ne kemi në Zot. Nëse ne nuk e shohim natyrën, gjithçka që na rrethon si një dhuratë e Zotit. Vetëm nëse ne e shohim si dhuratë e Zotit, atëherë mund ta ruajmë, mund ta çmojmë atë dhe mund t'u alim brezave në vazhdim një botë më të bukur. Krahas shumë llojshmërisë së temave që trajtohen në këtë kamping veror me fëmijët e Rubikut, një vend të rëndësishëm është edhe njohja me bletarinë me qëllim nxitjen për shtimin e familjeve të bletëve në këtë zonë. Ndërkohë, specialisti dhe eksperti i bletarisë Prenk Pepa, teksa u shpërndan fëmijëve librin manual për bletarinë dhe ju përgjigjet mjaft pyetjeve të bëra nga ata, u ndal te kujdesi që duhet treguar sot për zhvillimin e sektorit të bletarisë si një mundësi që rrit të ardhurat dhe ndihmon familjet në nevojë. Ishte një bisedë për rolin e bletëve, rëndësinë e tyre dhe marrjen e moshave të reja në bletarin në këtë zonë. Mbi 120 pjesëmarrës nga kampi veror i fëmijëve të qytetit Rubikut ishin prezent, të cilët me pyetjet e tyre, me angazhimin e tyre, me kuriozitetin e tyre bën një takim jashtëzakonisht të këndshëm. Fëmijët përmtuan se do jenë përçues të kësaj ideje dhe nxites tek familjet dhe prindërit e tyre për të marrë me bletari. Kështu, në këtë ditë të nxehtë akorriku, qendra kulturore Abadoçi Rubik zihen nga aktivitetet e kampingjeve verore të fëmijëve të këtij qyteti që aq bukur dhe në mënyrë aktive organizohen në ditët e tyre të pushimit.